Përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë sot është 8 marsi dhe duam t'ju urojmë të gjitha nënave, grave, motrave, të gjitha vajzave kudo në botë, gëzuar 8 marsin dhe qofshit më të lumturat. Meqense sot është 8 marsi, ju e shikoni që anxhi është bërë super e bukur, sepse do dalim për një drekë, por unë do bëjmë për në dark, se kemi dhe drekë dhe dark sot, edhe me shoqërinë dhe me familje. Do të tregojmë tërët. Po, do të tregojmë pak. Kështu që unë vendosa ta hap kamerën që ti bëja anxhit një dhuratë. Ja kam sjell nga Zvicra. Është një bijuteri shumë e bukur. Gjithsesi, hajde më këtë afro, që ta shikosh. Unë them se do të pëlqej shumë. E këtë dollë është një. Që është një? Seriozishte? Seriozishte? Po, do bërë është një. Në këtë dollë është? Ha? Nuk është prank. Unë kam disa ko që e kam marrë vesh, por kam dashur që ta mbaj pak të fshet. Edhe urime të bashkë Teiza, ishte dhuratë e bukura. Është era e parë që ma fut. S'ma ka futur kur deri më sot. Okej, ne do të jemi pak më vonë sepse videon do ta bëjmë me të gjithë njerëzit që un kam këtu afër dhe do t'ja u bëj këtë dhuratën dhe të shikojmë emocionet e të gjithëve. Shemi pak më vonë. Gjolash kjo më. Jo, jo. Po ka gozhako. Mo të koronën. Jo, ka gozhako. Ja ta tregoj pak e datë. Më bërë anime që nëse sot është 8 marsi. Një ka durata dhe të qi, është buza që të kam bërë me korosti. Një ishte durata që të dash tani, në i ka përnë me, ka që marë. Dhe tani kam e durat tjetër që të kam të nga zë. Ashtë një pishuteri që do të përqesh shumë. Gjemi bukurit të skime, lani një gëzuat, që të nëmë të një bukurit të skime. Ciao! Ciao! Ciao po ban! Po mi, të në të me. Të kam bërë një durat për 8 mars? Të më. Ja, pëjtë. Ta kam vlerë sot. Ja të ta të pregoti. Pëta. Gjë e qarë është? E përë qalitë. Përë qalitë? Përë që lukë? E. Ja përë të të tregojë. Ose një të një të përtiqë. Këtu? Të të këtë të ashi? Tani jam në një restorant, po ham një darkë me shoqet e mija dhe unë do t'i thras një nga një këtu, do bëj si kur do t'i jap një dhurat, ndërkoj që këtu ju e dini se çfarë ka, dhe të shojm reagimin, duat ju them që kam edhe shoqet që nuk janë këtu, por mbase do t'i takoj, do shkoj të shpia t'i takoj edhe t'ja u them, nuk e di, do shohim, si fillim ja themi shoqeve që janë këtu. Që është këtu? Ishtë të Nuk ka më alë mjo, të fejnë, që që kësha një alë. Jo, dhe të fejnë të ratë. Po bon, thasha. Ajde, më të tirë. Ajde një që. Ajde, më të merove, thasha, më të qa miki do t'ja heqë i alë. E kishim gënjur Elvisën si kur më ka ngellur një alë, sa është një fermiere. Kam prejnë nga zvejtë. Nuk e pristja fare.
Jam shumë e emocionuar që shoqet po e marrin vesh një nga një, dhe ndërkohë unë do t'ja tregoj edhe një nga shoqeve të mia më të ngushta. Ajo për fat të keq më ngovi sot në darkë, po do t'i shkojmë te shtëpia pak më vonë, që t'i them të kisha bërë një dhuratë meqenëse erdhe darka, erdha dhe ta solla këtu. Shihemi pak më vonë. Oh, sa e bukur. Shikoni çem ka dhuruar shoqja, ka qenë në Kosovë. Edhe më ka dhuruar një çë shumë të bukur varse çelsash. Hajse të kam vrarë një dhuratë. Tashmë, hajde me ti çke. Po jo me po bëjmë për vete, nuk është për YouTube. Po e bëjmë për qejf. Tash edhe mos kam sjell një dhuratë tim tas Viktra, sa kisha dha, se doja ta hipë 8 mars. Tani, ka marrë kunatën, po me qenë se nuk i punon të e mirë, po më merë ajo mua. Ju e njihni është Dorina me të cilën kam bërë dhe video, po prej se më marrë, janë më mori. E me dorë. E me më gjotu. Të dojë gjotu. Qa e bërë? Ja, në balkon i shka bërë. Qa bërë? I qa, porim. Ishim kinema, jemi knaqur. Ishte një film me Trilon, Holqën, ishte super. Ne të morëm bram, jo të morëm, në fakt të shkojta në bram, po ti më, nuk e di, nuk më kësejtë. Me që ti më më shumë, pasaj ta shumë. A, po jo, me doja që të flisin, po nga që folëm e me prindritant, edhe nga që ti së më kësejve pastaj, edhe e thashtë të flisin sot, po jo se këshim do një që. Rova ma mi tanë për 8 marsin, do të uroja dhe ty. Se të kisha bërë një dhurat. E, ja, ta kam bërë, edhe ja të rekuva ma mi tanë të sajnë, ta kam bërë ty. Qa me të nëse është? Qa është ajdo? Po ta të regova këshu e ku këtë ndi që është bijuteri. Më me mos ta që kosh. Te ta të regoj këshu apo ta? Do me thënë të ta letë paketua apo do ta të regoj? Po ta që është për mua? Po e me një dhurat e vogël, nga që i bëra të gjithve të bëra dhe ty. Do me thënë të gjithve, njerës me më të tashë, se jo të gjithve. Po ta që kjo, që shkjo këshu. Nja da që tapë. Do bëhesh halë, ka dhuratë më të bukur. Nuk është prank, sinqerisht. Po. Të pëlqeu. Në vërtet, ma mos përdoj prank? Jo, për zotë. Edhe më trakë shumë, tha. Më të ratë ati më bëhem prinkë, nga që po e incizoja me kamerë edhe, po jo me thash, është një dhuratë për ty. Unë sa po kam marrë në shtëpi, edhe sot është një ditë tjetër, sepse kur kam dashur të flasë me Marinën, nuk në jam përshtatur oraret, ka që në punë, kështu që sot është dita perfekte, për të, ose më sak nata perfekte, se është nata një, për t'i treguar Marinës lajmin e bukur. Hello, baby! Hi. Qa e bëhem? Si, mirë, pa e jo, se ta një të punë. Vej që i ta një apë i ku mami? Mama një të është, nuk asë e kam njerë. Që do të tregoj një gjatë që kam të jelë? Da e kam. Si me në do të përqe, apo jo, sa është për ty dhuratë? Jo, nuk ka qatë në një.
natural. Ja. Ja po pse u kemi shmblej mu gjo? Kam qenj. E, mo kam qenj, po ja. Nuk shumë gjo. Yes! A ishte krejt da, mos preko. Të pëtë fort.